الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريمت لفدريمت adhurimet, hamdi, qoftë vetëm Allahu tazze wa gjell. Dërsa salavatet dhe selamet të përzemër ta, i dërhojmë shëmbull të Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallem, familjes të ti, shokve të ti dhe të gjitha tyre të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe rinditën e gjykimit, Allah në bëmë për tyre, amin. Vëlezër të dashur besimtarë, tema të cilën fillimisht të përkujtoja vetën time, pas me lena Allahut të lartësuar, do që përkujtoji edhe juve, ka të bëj me pjesën e dytë të temës Mirësia e Odhëzimit të Allahut Gjelleshanuhu pjesëa e dytë. Vëlezër të dashur, Mirësit e Allahut të lartësuar për ne janë aqë të shumëta, janë aqë të mëdhaja, sa që asë nuk mund të numrohen, e asë nuk mund të paramendohen. Nëse ne o vlezër të dashur, do të fillojmë të numrojmë mirësit e Allahut për ne, madhështin e mirësive për ne, fillimisht duke analizuar trupin ton, pastaj duke analizuar natyren, duke analizuar tërë kozmosin, vërtet do të shohim mirësi të cilat janë aqë madhështore dhe aqë janë të shumëta sa që asë tuk mund të paramendohen e asë që mund të numrohen. Këtë e vërteton edhe Rabbil Alemini në ajetin Kur'anorë ku ai na drejtohet dhe na thot kështu O, wa in ta'uddu ni'mat allah la tuhsuha dhe nëse ju dëshironi apo filloni ti numëroni mirësit e Allahut të lartë madhërishëm, ju nuk do të kishit mundur që ata ti numëroni. Inna Allah legafurur rahim, vërtet Allahu është legafur është falës, rahim është edhe mëshirues. Ndërsa, mirësia më e madhe e Allahut gjëllëshanuhu, me të cilën ajë në ka ndëruar neve, me të cilën ajë në ka graduar neve, pa dyshim që është udhëzimi i Allahut gjëllëshanuhu në dinin e vetëm të pranuar pra dinin islam. Kjo vlo e zezë dhe dashur është ndërmirësit më të shumëta të Allahut Gjellëshanuhu për ne. Arsyeja se vërtet u dhezimi në islam është mirësia më e madhe për ne, këtë mundëm i të argumentojmë me disa argumente. Ndërto, islami në udhëzon neve në të gjitha aspektet e jetës sonë. Islami o vlezër të dashur në mëson fen e Allahut. Islami në mëson imanin besimin e Allahun gjellëshanuhu. Islami në mëson sjelljen moralin etikën. Islami në mëson në bivlerat. Udhëzimet e Kur'anit fëmëlar në mësojnë lidhjen me Allahun e lartësuar për atë pra udhëzimi në fen islame logaritet dërmirësit më të mëdhaja. Pasi që në udhëzon edhe në fej, edhe në shoqëri, edhe në familje, edhe në shkencë, edhe në uh, mjekësi, edhe në finansë, edhe në ekonomi, edhe në besim. Pra, të gjitha këtë qështje, kush në imëson dhe kush në udhëzon për to, në udhëzon feja islame. Të gjitha këto, më varet jeta e dunjas dhe jeta e akiretit. Atëherë, ju vetë vendosë se valë atjenka mirësia e udhëzimit ndër mirësit më të mdhaja nga Allahu gjelleshanëhu. Se sikur o vlezër të dashur, mos ta kishim patur udhëzimin e Allahut, mos ta kishim patur fen islame, ne shumë lehtë mund të bindemi se kjo është mirësia më e madhe dhe është mirësia më e vlerëshme, duke analizuar të tjerët të cilët nuk e kanë përfe islamin, se si ata janë të udhëzuar. Duke filluar nga besimi, i shohim se besojnë për Zotra idhvi, shohim se besojnë për Zotra figura, shohim se besojnë për Zotra njërës, si kurse është Isa a.s., Vetëm këtë fakt analizoni që ne e besojmë dhe vetëmin Allah një kryuës, sunduës dhe regulluës. Pra këtu shifet se vërtet, mirësia më e madhe për ne është mirësia e islamit. Analizëm edhe në vazhdimësi. Sigur mështë të ishte islami edhe të nëndalon të alkoholin, të në ndalon të drogën dhe të në ndalon të gjithë shka e cila në humbë neve mengjen dhe vetë dijen. Si do të, të kishim qenë ne o vlezër të dashur? Analizojmë zbashku, si do të, të kishim qenë? Kemi shembul ku mund ne të marim mësim. Si janë ata që nuk janë musliman me alkoholin? Ata thuan që pishë alkohol së si të rishpun, si do mos në për vikendet. Dhe ku i ke ata? I ke të pa orientuar, të pa udhëzuar. E si kur mështë e ishte kë islam, që Allahu në ka dhuruar, ne edhe ne dhe të këshim qenë si ata, dhe paramendoni se si dhe të përfundonim. E njëjt avlen edhe për drogën, Islami në ka ndaluar dhe ne jemi elhamdulillah shëndosh e mirë, dërsa të tjerët vuajnë dhe ende nuk thuan që duhet ndaluar drogën, por çfarë thuan? Duhet konsumuar me mas, që e pa mundur. Kush nga ka dhënë këtë të mirë? Nga ka dhënë islami. Nësë analizojmë familjen, dhe të se, alhamdulillah, prindrit ton, jetojnë të lumtur me fëmit e tyre, me një për e mbesa, dhe kanë një pleqeri, e cila ju siguron atyre respekt, sepse e kanë obligim fëmije të kujdesin për prinderit. E mos të ishte islami, do të përfundonim edhe ne me dome të plegjve, me shtëpi të plegjve, edhe me organizata firma që kujdesin për më të afërmit tonë, për ata që kanë kushtuar gjithë jetën për ne, që nga fëmiria për kur kemi lindur dheri në vazhdimësi dhe ata do të kishin mbetur pa fjen e shërbimit dhe do të kishin jetuar që dikush tjetër me para të i shikon apo të ju shërbej atyre. Kush në ka dhuruar të të miro vlezër, në ka dhuruar islami. Pra, besoj se u bindëm edhe njëherë dhe pse ishim të bindur, po besoj se edhe moma shumë e rritëm bindjen Se vërtet, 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 thoni me shpirt, elhamdulillah, elhamdulillah, që Allahu në ka udhëzuar në islam dhe se vërtet udhëzimi në islam, është mirësia më e madhe e Allahut gjelleshanuhu për njerëzimin. Për vlerën e udhëzimit o të shtrejnëtit e mi, ne edhe më detalisht së qaruam javën e kaluar, dhe mirësit që ju presin juve, neve të gjithë në dunja dhe ahiret, nëse unë dhe ti jemi të udhëzuar si gjithë në islam. Më shumë për këto mësuam javën e kaluar. Javën e kaluar, po ashtu mësuam më shumë edhe për lojet e udhëzimit, apo grupet e udhëzimit të cilat ishin dy grupe. Udhëzimi ishte, dy grupe. Grupa e parë apo pjesa e parë, dy pjesë, ndryshe mund të themi. Pjesa e parë ishte pjesa e udhëzimit dhe pjesa e sqarimit. Dhe pjesa e dytë ishte pjesa e dhënjes sukses, e cila ishte vetëm nga Allahu që ne të jemi të udhëzuar. Ndërsa sot më tepër do të koncentrohemi inshallahutaala në sebebet apo në shkacjet që nësigurojnë mu dhe ty një përqendru e shmëri në udhëzim. pasi e kuptuam se si sa e rëndësishëm ishte udhëzimi islam. Ne duhet të jemi të përqendruar në të, ne duhet të izbatojmë simet e ti, dhe ne duhet në praktik të jetëmë simet e islamit. E në vazhdimësi dhe të jemi së bashku duke së se sevebet shkacjet që unë dhe ti me lejnë Allahu të lartësuar, do t'i marim dhe do të jemi edhe më të fort, edhe më të përqëndruar në udhëzimin e Allahut Gjellëshanuhu. Si shkak të par o vlezër të dashur, që ne duhet marë dhe a indikon shumë që unë dhe ty të jemi të udhëzuar në rrugën e Allahut Gjellëshanuhu, është nëzitimi në vepra të mira dhe në sjellje të mirë me njerëzit. Si pikë të parë që unë dhe ty, duhet të kemi parasysh që edhe më shumë të përfitojmë nga udhëzimi i Allahu të lartësuar pra kush qenë kam, nëzitimi në vepra të mira dhe sjellja e mirë me njerëzit. O vlezër të dashër, sa më shumë unë dhe ty të nëzitojmë në veprat të mira, sa më shumë unë dhe ty të shpeshtojmë veprat e mira, sa më shumë unë dhe ty të jemi të sjellëshëm me njerëzit, pa marë parasysh si fen e tyre, nacionalitetin, aktumerat, sa më të sjellë të jemi me njerëzit, aqë më së shumë ti do të në jepë Allahu për që ndroj shmëri dhe stabilitet në fenë dhe udhëzimin e Allahut të lartësuar. Për këtë qështje, apo argument se unë dhe ty nëse në vazhdimësi, nëzitojmë në veprat të mira, do të jemi të udhëzuar fuqishëm argument për këtë kemi ajetin kur anor ku Allahu i lartë madhërishëm në drejtohet dhe në thotë kështu. Walau enna ketëbna alejhim e një këtulu e nëfusekum e u ikhërëgju min dijarikum, me a illa kalilu minhum. Bisedohet për benu Israelet, thotë Allahu, Dhe nëse ne benu Israelet i obligonim që ata të vrisnin veten e tyre, ose të largoheshin nga shtëpit e tyre, ma fe illa kalilu minhum. Nuk dhe të realizonin këtë mësim të Zotit, nuk dhe realizonin këtë urdhër të Allahu të lartësuar, përveç një numri i pakët i benu Israelve. Shash, në mësojmë se nëse ne pak veprojmë nga urdrat e Zotit, Allahu të lartësuar, ajo ndikon negativisht të këne. Ajo ndikon negativisht të këne nëse unë dhe tim nuk nëzitojmë në vepra të mira. Vaç të nëllohë dhe thotë, uallohë ennehum fa'lu ma ju adhune bihi. Ju lutëm, ju lutëm për hirtë Allahut, ta dëgjojmë me vëmendje, është shumë e rëndësishme. Uallohë ennehum fa'lu ma ju adhune bihi. Dhe nëse ata në të njëtën ko, ju, ne, nëse ne, Ju lutëm të të gjenë. Nëse ne fealu ma ju adhune bihi, wa'idh është kjo që e bëj unë, vajz. E përdorën populli, është fjalë arabë, shumë e vend. Kshil, kshil, ligjerat. Thot, edhe si kur ju të vepronit në jetën tuaj praktike, me kshilat dhe mësime që u ajep Allahu. Shifni shash, nëse ju veproni në jetën praktike, me kshilat dhe mësimet që u ajep Allahu, le këne kajrën lehum, do të ishte më e mirë edhe për ata edhe për ju. Pra u im, Allahu mu dhe në garanton, se nëse unë dhe ti nëzitojmë në veprat të mira, realizojmë veprat e dashura të Allahu, a i ka premtuar se ajo është më e kajrit për ne, e qëfar kajri para me të të thote në aj në dorën e të cilit është i gjithë kajri, a i të thotë se vepro e të mira, punu me mësimet e mija, Se është më e mirë për ti sa ai s'ka nevojë për veprat tona të mira. Ai është Zot me ne dhe pa ne. E adhurojmë sa adhurojmë, ai është i njëjti. Nëse adhurojmë, as nuk i shtohet pushteti, po nëse nuk e adhurojmë, as po i zvoglohet pushteti. Ai është i gjithë pushtet shëm. Po nëse veprojmë vepra të mira, largohemi nga të këqijat, përfituesit e vetëm të kësaj sjelljeje dhe të jemi vetëm ne dhe askush tjetër. Vajzhen e lëthot, u e shet dhe të thbita, dhe këtu është esenca. Dhe sa ma shumë ju të nëzitoni, dhe të bëni veprat të mira, do të bëhen sebeb veprat e tuaja të mira, që ju të jeni edhe më për të përqëndruar në fenë Allahut. Të jeni edhe më të fuqishëm në dinin e cila është mirësia më e madhe e Allahut të lartësuar. Wa idhen le min milledunna e gjre në adhima, nëse ju vazhdoni me veprat e mira, përveç faktit që është me e khajrit, përveç faktit që ajo do të ndikoj që ju të jeni të përqëndruar në fejna Allahut të lartësuar zbatimi i mësimeve të Allahut për atë Allahu i lartësuar thot që un do t'ju jap juve shpërblime të mëdha. Waladay wala hadainahum siratan mustaqima dhe ne do ta udhëzojm edhe më mirë, edhe më shumë, edhe më fuqishëm në rrugën e Allahut xhalleshanu. Pra besoj se ai na u bë e qartë se Veprimi i veprave të mira, pastaj, sielja e mirë me njerëzit, qenë ka se bebi kryesor që unë dhe ti ta kemi fen e fuqishme. Në të kunder tënë, nëse nuk veprëm vepra të mira, atëherë pa dishim që edhe feja jonë, edhe përcentrojshmëria jonë, në fen të ndëqet edhe më e dobet. Për këtë temë, Në një hadith të tij po ashtu na këshillon edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke na thënë. Thotë kështu. Allahumma gfirli. Është lutur kështu pejgamberi sa ne në të njëjtën kohë i lutemi Allahut për ne me lutjen e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Ai ka thënë kështu. Allahumma gfirli khata'i. O Allahu im. Më fal mua mëkatet, u adhë nubi kulliha dhe gabimet që të gjitha unë që i kam bërë. Allahumme, e një o Allah, më begato, më jep nga begati tuaja. Wa ahjini, më gjalloro, që unë mos të kem shtrese, mos të kem mendimet të këqia, mos të kem piklime, mos të kem ngarkesa, pra ma bëj zemrën time të gjallë. U arzukëni, o Allah, ma furnizot, u ahdini, dhe ma udhëzok jo shumë rëzishme, që ka të bëj me temën tonë, lisalihil amali, wal akhlaq, dhe ma udhëzok, që unë të bëj punë të mira, dhe të silë mirë me njerëzit sa prej nesh e lusim Allahun që të na jep sukses në veprat e mira. Besoj se shumë pak e lusim. Le ta mësojmë sot nga ky hadith dhe le ti themi Allahu të shpesh këtë lutje që ka thënë Resulullahu, o Allah, më udhëzo, më mundëso që unë të bëj veprat të mira dhe të silem mirë. Fejnëhu la jahdi li salih ha illa endë, sepse nuk u dhzonë në realizimin e veprave të mira përveç teje. U la jasurifu anni se ji aha illa endë, dhe nuk largon nga unë veprat e këqia, përveç teje pra o vlezër të dashur, të mundohemi në maksimum, në maksimum të bëjmë veprat të mira, dhe silemi mirë me njerëzit, se vetëm në këtë form, insha Allah o ala, dhe të kemi edhe fen, që është dhuntia më e mirë, begatia më e mirë, dhe të kemi edhe më të fortë. Si sebep të dytë o vlezër të dashur, që unë dhe ti duhet të më dhe të kemi parasish, që ndikon jashtë zakonisht shumë që feja ime dhe jotja, fetaria jonë të jetë edhe më fuqishme, është shtimi dhe kultivimi i imanit, besimit në një shmërin e Allahu Gjelleshanuhu dhe largimit nga kufri, mosbesimi dhe politeizmi apo shirku. Sa ma shumë unë dhe ti ovë lau im i shtrejnë, e rris imanin tim, sa ma shumë unë bëj kujdes në shtimin, forcimin e besimit. Dhe sa më shumë unë trishtoj dhe largohem nga mos besimi dhe politeizmi shirku, dinja se aqë më të fort do të kemi unë dhe ty fen ton të dashur fen islame. Sa më pak interesim, shumë shërënësishme, sa më pak interesim, të kemi besimin në Allahun një të vetmin Zot. Dhe sa më pak ne të punojmë që të forcojmë atë, dinja se aq edhe më të dobet do të kemi edhe fenë tonë islame. Argument për këtë, kemi ajetin kur anorë, ku Allahu i lartë madhërishëm në drejtojë dhe në thotë kështu. Alladhina amanu wa lam imanahum bi dhulm ulai lahum al amn wa hum muhtadun. Dhe ata të cilët besuan Allahun dhe nuk e përzin, nuk e ngatërojn besimin e tyre me dhulm, me padrejtësi që është kufër, shirq dhe gjithçka që e dobson por se ne e mbajmë besimin e fortë të fuqishëm, e rrisim atë dhe e kultivojmë, që arë Allahu, u la i ke emnu, ata do të kënë sigurin e Allahu gjëllëshanu, wa hum muhtedun dhe ata do tjenë të udhëzuar. Pra që ta kemi udhëzimin e fortë të fuqishëm në fejnë tonë, ajo e cila ndikon jazakoni shumë, tjenë ka kultivimi, rritja e imanit besimit ton dhe mos përzirja e ti me zulum që shku fër shirk dhe gjithë shka që dopson atë. Si, sebep të tret o vlezër të dashur, që duhet të kemi parasysh, të marim që të kemi unë dhe ti me lejen e Allah të lartësuar, u dhezim të fort e të fuqishëm, është lutja, e Allahut gjeleshanuhu në vazhdimësi për udhëzim. Kjo shumë e rëndësishme. Ta lusim Allahun e lartësuar shumë në vazhdimësi që të na udhëzoj aji. Se edhe pse ne e kemi udhëzimin esencial që është shadeti la ila ila Allah Muhammed a Rasulullah. Por udhëzimi nuk përfundon me kaq. Udhëzimi ka edhe shumë ma shumë se kaq. Atëherë që unë dhe ty të jemi të udhëzuar edhe më fort, edhe më fuqishëm, edhe më thellë në fen e Allahut të lartësuar, atëherë duhet në vazhdimësi të bëjmë lutje Allahun e lartë më që aj neve të na udhëzoj. Jo rastësisht, Allahu Gjellëshanuhu na urdhëron neve që ne të ledzëm surën El Fatiha në namaz. Këtë surën, vetëm në namazet farze, ne e ledzëm 17 herë. Dhe aty, në, këto, në këtë surën, që ne e lezëm 17 herë që ne ka obliguar Allahu në namaz, ne që farësemi atim, Ihdina siratal mustaqim, më udhëzo në rrugën e drejtë, që në nënkuptonë se udhëzimi Allahut nuk ka skaj, por se në vazhdimësinit duhet të jemi të udhëzuar. Në vazhdimësi kemi nevoj për udhëzimin Allahut, sepse ne gjdo ditë balafatjojmi, me situatat të reja. Gjdo ditë balafaqojmi me kushtet të reja, me e, qështje të reja, që në shoqërën jetën tonë, dhe në ato qështje neve në duhet të dhëzim, dhe dhëzimi maj mirë është dhëzimi Allahut, për atë me në vazhdimësi duhet të lipim nga Allahu, që ajtë në uzoj, dhe jo rastësisht, pra 17 herë brenda farzeve, ne i lipim Allahut të lartësuar, që, që ajtë në uzojnë sirata ledhin e në amta alejhim, <clears throat> të në udhze në rrugën e atyre që aj i begatoj me të mira, gajril më gëdhubi alejhim, e jo në rrugën e atyre me të cilët aj Allahu është i hidruar, ualët dhalin e asë të mos në qoj në rrugën e atyre që janë të humbur, por se në vazhdimësi, duhet të lusim Allahun, gjelleshanu hu, shumë, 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 shum, që ne dhejtë, të jemi të udhëzuar në rrugën e Allahu Gjellëshanuhu në të gjitha lëvizjet të cilat ne i bëjmë në jetën tonë. Ndërsa, për këtë qështje, e, Allahu i lartë madhërishëm në drejtohet dhe në thotë pra për nevojen që ne në vazhdimësi në duhet udhëzimi Allahu dhe në duhet lusim Allahun që a gjithmon të në udhëzoj. Dhe kur të në thotë dikush Allahu të udhëzoj, të ne t'i themi, dikujt Allahu të udhëzot, pra nuk duhet ne të marim me të keqe, sepse a vërtet bën një lutje madhështore, që ne e bëjmë në 17 farzet e namazit që Allahu të na udhëzoj, në vazhdimësi në rrugën e ti të drejtë. Që gjithmonë në vendimet tona, ta kemi parasish mësimin e Allahut të gjeldeshanu. Aja Allahu të kështu, Wa jazidu Allahu lëdhine dhe huda, dhe Allahu u ashton udhëzimin atyre që janë të udhëzuar. Pra, nuk dënë më mendje, pasi që Allahu ka folur që edhe më direkt. Wa jazidu Allahu lëdhine htedo huda, do të u ashtoj Allahu atyre që udhëzuan edhe më shumë udhëzimin e tyre. Me një vend tjetër, thotë Allahu, Nahnu ne kusu alejke nebe e humbil haki, E nëhum fitjetun amenu u birabihim, bise për eshabul kef, ato të rrit që ndetën tëreqin e kusur vite në shpel. Qëfar thotë Allah për ato të rri? A e thotë kështu. Dhe ne do të rrëfejmë ti rastin e atyret djelmoshave të rri, të cilet amenu u birabihim, besuan Allahun. E qëfar bëri Allah me ta? U e zidna hum huda ne dhe më shumë u ashtuam atyren, qëfar? Udhëzimin. Pra jemi të nevojshëm, gjithmonë në vazhdimësi ta lipim edhe më të u dhezimin Allahot. Po ashtu e fërcon këtën, edhe hadithi për jamberit Alehi Salatu e Salam, ku aj në ibadetin më madhështor, kush është namazi. Në vendin ku gjendemi më së afërmi, te Allahu që është seqdeja. A dini se shfar ka thonë për jamberit e samë në seqdeja? a i ka thënë, ja mu kalli kulub, thëbit kalbi ala dinik, o ti që i rotulon zemrat tona, forcoma zemrën time në fejnë tënde. Pra lusim Allahun në lartësuar, për ne, për fëmijët ton, dhe për mbarë besimtarët musliman, që Allahu të na forcoj, sa më shumë, të fetë vetëmën të pranuar, të dashur, që është udhërëfyëse garantuese e shpëtimit edhe në dunja, edhe në akiret, ku e lusim Allahun të na jep sigurin edhe të dunjas, edhe të akiretit për ne fëmijet tonë dhe mbarve simtarët musliman. Amin. Wa akhru dawana, en elhamdulillahi rabbil alemin, el-Fatiha. Al